Analisti bën deklaratën tronditse, ka marrë mesazhe me një gjuhë të fliqur. Analisti Ergys Mërtiri ka bërë një deklaratë tronditse nga një studio televizive ku tha se është kërcënuar nga foltorja, duke ju drejtuar përfaqësuesit të rithemelimit. Akil Kraja, analisti Mërtiri, ka bërë deklaratën e fortë duke thënë se në qoftë se marr kërcënim e ka marrë nga ju, të foltores, ku njerëz të foltores më kanë kërcënuar nëpër mesazhe, po deshe ti tregoj edhe mesazhet. Gjithashtu shtoi ai, un personalisht nuk dal në protest për njerëzit që janë si Edi Rama, që po ashtu me një gjuhë të fliqur sulmoi dhe shpifin ndaj njerëzve. Nuk dal për këtë model që të zvendësojmë një palë me një tjetër, tha ai.